Lejot për dorimi sasisë së vogël të alkoolit për gjellëra, pasi disa specialitete nuk bën pa përdorur alkool. Këto emisionet gjellërave të rinë në Kosovë për fat keq, ose receptat janë, ose mbrenda receptit është përdorimi i venës, apo në fond kjo shkon mirë me një ven të kuqe, të bardhë, të fritume prej rrushit, prej kësaj, prej asaj. Edhe kjo është një etikë shumë e ultë televizive. Në një mediz ku 96% popullatës shprehet që janë muslimane, dhe muslimanët kanë ndaluar alkoolin ti në çdo recetë, nëse nuk është brenda receptit përdorimi i alkoolit ti në çdo recept, në fund e propozon përdorimin e venave dhe pijeve alkoolike, kjo tregon, kjo është promovimi i alkoolit, kjo është në kundërshtim edhe me ligjet që janë miratuar në parlament, ku është ndaluar me tyshitë të alkoolit dhe cigaria personave nën moshën 18 vjeçare. Dhe duhet të ketë dhe të respektohen këto, e jo të bëhet edhe promovimi i pijeve alkoolike edhe në për emisionet të thjeshta, sikur që është përgatitja e receptave të ushqimit. Prandaj këtu kemi të bëjmë me një anomali dhe me një prapavi, sipas mendimit tim, për të bërë masovizimin e pijeve alkoolike në mesin e popullatës tonë. Alkoholi dihet dëmet e saj. Alkoholi është i ndaluar në shumicë, është i ndaluar në pakicë, është i ndaluar me pi, është i ndaluar me përdor në për gjendra. Prandaj nuk guxojmë që të përdorim ato çfarë neve shohim me këto recepta të cilat janë të muslimanëve. Unë përcjell për shembull kanalet e Turqisë. Turqit konsiderohen si kuzhinierët më të mirë në botë. Është kuzhina e dytë më e madhe në botë pas asaj kineze. Po të më parasysh se kinezët hajnë edhe bubreca, edhe insekte, edhe çka gjën tu hec për mi tokë e hajnë. Atë mund të them se është kuzhina e parë mbi tokë, në fytyrë tokës, sa i përket numrit të madh të specialiteteve. Dhe gjitha ato televizionë respektojnë diënat fetare të muslimanëve. Janë specialitete pa faje, pa farë, pa fjetë përdorimit të pijeve alkoholike. Andaj themi, nuk guxon të përdorët alkoholin në ushqime. Ajo e cila më shtyni me full pak ma gjatë është mos kujdesi dhe mos etika mediale e mediumeve tona elektronike, e televizioneve tona, e gazeteve tona, dhe përdorimi dhe nëzitja për përdorimin e gjanove të cilat i dinë se nuk përkojnë me fenë e këti popullit, ua imponojnë me zorë që të përdorin pijet alkoholike në ushqimet dhe jetën e tyre të përditshme.